Situata në shërbim në smundje infektive është shumë dinamike, është dinamike sa i takon shtrimeve të rasteve të reja, ndjekjes në dinamik të rasteve të shtruara në të, në gjitha pavionet, tashmë ne kemi më shumë se 40 të shtruar në spitalin smundje infektive, se cilin nga to ka problematikën e ti në varsësi të moshës dhe të smundjeve kronike. Kemi raste që janë relativisht mirë dhe shpresojmë nga ditën ditë nxjerrim, kemi raste të rënda, kemi dhe raste shumë të rënda, sikundër janë pacientët e shtruar në repartin e terapisë intensive, midis të cilëve njëri nga rastet sot në mëngjes ka bërë vdekje klinike, vdekje që zgjati relativisht gjatë, por pa e humbur shpresën e personelit shëndetësor, të mjekëve reanimator për ta rikthyer atë në jetë. Fatmirësisht u rikthyer në jetë, por vazhdon të jetë ende rënd. Në këtë situatë, në këtë lloj dinamike të zhvillimit të pandemisë në vendin tonë, të rasteve të shtuara, do thosha edhe këtu tek neve, por dhe rasteve të konfirmuara çdo ditë, vazhdoi të këmbgulet, ju them të gjithë qytetarëve, të jenë të duruar, të qëndrojnë sa më gjatë në shtëpi dhe nëse ka nevojë, mjafton të telefonojnë në 127 për të gjendur afër me shërbimin e nevojshëm mjekësor.